Rapsodët mirëditor nga zonat e ndryshme janë mbledhur në qytetin e Rreshenit për festivalin Sofra Mirëditore që organizuan në Pallatin e Kulturës të këtij qyteti. Ky aktivitet, ku janë përfshirë grup mosha të ndryshme dhe artistë nga më të njohuri deri tek më të rinj, ka tërhequr spektatorë të shumë, ndërsa ka marrë edhe vlerësime maksimale. Në rolin e ideatorit të këtij aktiviteti, drejtori i Pallatit të Kulturës në Rreshen Gjergj Marku, thotë se ky ishte një festival rapsodik i veçantë, por tipizues, që erdhi edhe si një homazh për një brez të gjatë artistësh që kanë kontribuar në kultivimin e kësaj tradite, duke sjellë në këtë formë kaq të bukur. Sipas Markut, nëpërmjet këtij festivali do të synohet ruajtja e kësaj traditë të pasur folklorike për zonën e Mirëditës, duke ngjallur edhe interesin e të rinjve. Mirëdita e ka tipike sofrën e rapsodës, sepse nga sofrë ka lindë kënga burimore, aty kanë kënduar rapsodë me çifteli, kanë kaluar dorë në dorë çiftelinë, dhe ne menduam një sofrë të tillë, këtë vit e menduam që të ishte një sofrë e cila përbashkon thujse të gjitha zonat e Mirëditës, nga Vau i Denjës, në Puk, në zonën e Lezhës, në kreshtën e Lezhës e me radhë, gjithandej deri në Kurbin. Dhe besoj që ishte një festival rapsodik i veçantë kësaj radhe, shumë i veçantë, po tipizues. Kjo është shumë e rëndësishme për shkak. Bëhen festivale të tilla fjalë në përkrahina ndryshme ku gëshëtohen shumë gjëra bashkë, por kësaj radhe ishte tipizonte në një farë mënyrë Mirëditën etnokulturore. Ky është edhe qëllimi. Ky festival jo thjesht për çmimin, po ishte edhe një homazh për këngëtarë që nuk jetojnë tashmë, por ajo që është shumë e veçantë dhe që e bën shumë veçantë sërish këtë, po them, këtë aktivitet të sotëm, që fakti se u gëzhitun moshën e re, ne patëm nga 20 vjeçar deri në 70 e sa vjeçar. Çmimin e këtij festivali, të cilit ishte vendosur emri një prej ikonave të këngës mirëditore që sot nuk jeton më, Fran Vorfi, e mori këngëtarja Drane Gega, ndërsa për të gjithë rapsodët e pranishëm në këtë aktivitet, Bashkia e Mirëditës shpërndau certifikata mirënjohje.